të ndajmë së bashku shtëpin ton të madhe Shqiprinë dhe t'i lutemi Zotit për një të ardhme më të mirë për kombin shqiptar. Këto janë fjalët e kryeministrit Majko, drejtuar 750 të ardhurve nga Kosova, të vendosur në 70 çadrat e kampingut të ngritur nga Kisha Katolike në qendrën Don Bosco në Tiranë. Kryeministri Majko, i shoqëruar nga bashortja, ka shëtitur çadër për çadër duke u njohur me kushtet e jetesës të refugjatëve kosovar, duke u dhënë garanci atyre se do të kthehen shumë shpejt në një Kosovë të lirë. Në kishën e improvisuar në qendrën Don Bosco, kryeministri Majko, duke u drejtuar të ardhurve nga Kosova, u shpreh: "Ktu jeni në shtëpinë tuaj. Dhe pikërisht për këtë arsye, se ne konsiderojmë ardhjen tuaj këtu në shtëpinë tuaj, qeveria shqiptare ka thënë dhe ka deklaruar që të gjithë kosovarët, kudo që janë në vështirësi, dyert i kanë të hapura për të ardhur në Shqipëri, derisa të vijë momenti, dhe unë jam i bindur që ai moment do të vijë shumë shpejt për të kthyer në Kosovë. Është e qartë që si shtëpia nuk të bëhet, si shtëpia jote nuk mund të bëhet dot një çadër. Por fakti që po rini në çadër tregon se qëndrimi juaj këtu është i përkohshëm. Unë jam i bindur dhe kam ardhur këtu për të thënë që Kosova ka një të ardhme. Sot më shumë se kur në histori. Jam i bindur që lutjet që kemi drejtuar Zotit gjithmonë në mënyrat nga më të ndryshmet janë dëgjuar më së fundmi. Sot gjithë bota është duke na ndihmuar që Kosova të ketë një të ardhme, që fëmijët të mos ndjehen të braktisur."